Banorët e fshatit Shkjes së njësisë administrative Bushat gjetë një takimi me kandidatin e Partisë Socialiste për Bashkinë Vaudejës Kristian Shkreli i premtuan fitore të sigurt në këtë fshat. Me këto mazmua janë votimet, votojmë gjithë Kristian Shkrelin, një djalë i ri, djalë me vizion, djalë punëtor, pjesëmarrja tjetë e plot në votimet gjithë 100%. Votat për Kristian s'ka nevojme e lupë se djetë e put një bajthirët gjithë e votat për Kristian Shkreli. Ma o demokratë, s'ka po asë jam kënë, jam prap demokraci. Për unë, s'kam frikë për demokratë, jam s'kam frikë të thonë që për zë filë, s'kam frikë me thonë kërësaj. Vota që i dojnë e normal që shkënë për Kristian Shkreli. Unë kam bani i përptimi për zë filë, s'kënë arritë. 80-90% vaditjes, ashtë i metër këtore së vaditte, veshme motorra. Kam shohë këto dëshmitarë, po Shkezi ka keni majtë dhe dhëtë votojnë, ase pa në kush, po votën vetë, ka bindë dhe veta, po në thamë, votoni kësë në Shkelin, ashtë e armë e finive të dojnë. Me këtër matë majë, me lojë që fitoja ashtë e sigur, dhe mështetja juj ashtë e sigur. Shkreli tha se Bashkia Vaudejës do të vijojë të ketë derën hapur për çdo banor, ndërsa rrugët, kanalet, vadica dhe çështjet e pronësisë janë prioritet për të përfunduar sa më parë procesin e nisur. Ju premtoj që në Shkies nuk do të ketë as rrugicë po ashtrume me asfalt, sepse e di që në 35 vite Shkiesi edhe pushatin përgjësi është diskriminu. Nuk është punu, janë lënë gjanat me tendencë, sepse e di që në Shkies në pushat gjithmonë ka fitu Partia Socialiste e kandidat të saj. Gjana se trejtole, djegje, e dini shumë mirë se që kanë ba. Pra, tanë bashk, duhet me i thanë një herë për gjithmonë, stop kësaj gjajet dhe me votu Partinë Socialiste dhe Kristian Shkrelin. Ndërsa në fshatin Asht, banorët thonë se vota për Kristian Shkrelin është vot për të vijuar punët e nisura gjithë këti mandati. Në bajthirje që banorët e Asht, votën me allon Kristian Shkrelin. Partia Socialiste ka zjetë një e në duhur për një kandidat për kryetar bashkimi. Ashta nuk ka nëvoj për pakon më rrëmësh. Ashta ka nëvoj për ujësjans, për rrugë e për shkollë. Asë janë tje për sonë vëllë. Më vëtër da edhe e fitër për bashkin e vëndet. Për të majtës e të djatës, Ashta duhet të mendoj për njeri unë që do i shërbej në 4 vitet e arshme, tha Shkreli, dërsa bashkia do tjetë në shërbim për shdo individ pa dalime partjake. Për të majtës e të djatës, për të partive, Partia Socialiste, Partia Demokratike, na duhet me votu njërin, duhet me votu djallin që jetën e është rritë dhe për rritë fëmijët e vetë këtu me ju. Për që mu më interesën Ashta, më interesën Bushati, më interesën Bashkia Vaudejësit, që da bajnë për fëmijët tonë. Ma duhet me avan një herë për që thonë stop kësaj të keqe e cila ka drejtu 25 vjetë Bushatë. Skalatorët e Bashkisë Vaudejësit, dërsa qojnë vaditjen 100% në territorin e Ashtës, nuk do t'jeken një sekundë nga Ashtë. Banorët e këtyre zonave premtuan se në 14 maj vota do t'jetë për Partinë Socialiste dhe Kristian Shkrelin.